Përshëndetje të nderuar të lëshikues, nuk është puna që në Maqedoninë e Veriut të ndalojnë një herë për gjithmonë përgjimet jo legale. Rasti i fundit i publikimit të bisedave të disa personave hap dilemën e njëjtë se si të japim fund kësaj dikorie. Edhe pse e ndaluar disa persona nuk frikësohen nga ligjet. Hap celularin për të inqizuar dhe më pas publikon bisedat në opinion. Për ata se kush fshihet pas profilit Ilja Gromovnikut, a do të zbulojnë institucionet e vendit identitetin e tij, a duhet intervenim ndërkombëtar? Kush mund të jetë porositës i këtyre bisedave, flasin me dekanin e fakultetit juridik në UT dhe ishi punësuar në sektorin e brendshëm të MPB-s Qibiraf Ziu. Mirë se takohemi, faleminderit edhe një herë që pranuat ftesën në TVM2. Faleminderit për praninë tuaj në Universitetin e Tiranës. Si është e mundur që ende nuk jemi pastruar punt me përgjimet jo legale? A ju duket kjo gjë normale? Në periudhën kohore kur jetojmë ne, periudhën e zhvillimit dhe avancimit të teknologjisë, çdo gjë është e mundur. Pra ju mund të shifni sot se sa është numri i celularve, i mjeteve, teknikës që përdorët, kompjuterave, të gjitha këto japën qasjen në internet dhe çdo mjet i këtij është i mundshëm që të ndjekët nga dikush tjetër. Kështu që në këtë periudhë të modernizmit ku jetojmë ne, është normale që përgjimet të dëgjohen shumë shpesh. A ju duket e logjikshme që pas 4 viteve nga publikimi të skandalit të përgjimeve masive, e ndekemi raste individuale të inqizimit të personave tashmë nëpër taksi automjete, në prokurori e tjerë e tjerë? Kjo është një problematik shumë komplekse, pasi gjatë viteve të kaluara në Republikën e Maqedonisë janë shpërndarë një numër i madh i këtyre mjeteve të sofistikuara, qoftë nga ana e shtetit, qoftë nga ana e personave privat. Kështu, në institucionet e shtetit, duke filluar nga Drejtoria për Siguri dhe Kundër Zbulim, shumë herë ka pas mjetet e kësaj natyre, të cilët më vonë një është humbur gjurma se ku kanë përfunduar ato mjete. Mirë, por nuk është vetëm Drejtoria për Siguri dhe Kundër Zbulim, është edhe Agjencia për Zbulim që është në kuadër të Presidentit të shtetit, edhe ata posëdojnë mjetet të kësaj natyre, si edhe ushtrimet e kundër zbulimit në shërbimet e kundër zbulimit në ushtrinë e Republikës Maqedonisë. Pra, kur është parasysh një numër kaq i madh i shërbimeve që aplikojnë mjetet të kësaj natyre, atëherë është e logjikshme që disa nga këto mjete, sidomos me ndryshimin e garniturave të shtetit, disa nga këto mjete kanë dalë dhe janë përdorë edhe për nevoja private që nuk kanë pas të bëjnë me interesin e shtetit. A nuk mund të konfiskohen këto mjete, zotëri Avziu? Këto mjete sot, për shembull, të cilët kanë dalë nga institucionet e shtetit, që ndoshta i posedojnë partitë politike, ndoshta i posedojnë organizata të ndryshme, ndoshta i posedojnë grupe të ndryshme të interesit, ato aplikohen në mënyrë të fshehtë, por aplikimi i tyre gjithsesi se hin në fushën private të qytetarëve, sidomos me përgjimin e telefonave dhe me krijimin e profileve të rrishme në Facebook dhe portaleve ndryshme. Profesore, a jeni të mendimit se ende disa individ dhe grupe të caktuara posedojnë pajisje për përgjimin e Maqedonisë? Jo, që jam i mendimit, pa jo. Vetë puna tregon që ka grupacione dhe ka qendra të ndryshme të cilat posedojnë në mënyrë ilegale mjete të kësaj natyre me të cilat mund të përgjohen telefonat dhe mjete tjera të komunikimit. Mandej ju sot, edhe si qytetar, edhe si një person fizik, nuk duhet që të jeni ndonjë institucion i shtetit që të posedoni mjetet e kësaj natyre. Ju thjesht mund të futeni në pazar 3 dhe aty të shihni se në mënyrë ilegale shiten mjetet e kësaj natyre. Aty mund të blieni mjetet sofistikuara për shumë pak pare dhe mund të përgjoni telefonat ose mund të ndjekni me GPS lëvizjen e një qytetari në teritor të caktuar. Përse po përgjohet ende në vend, zotëri Avziu? Nuk përgjohet vetëm Maqedonia, gjithë bota përgjon. Nuk është pikë vetëm Republika e Maqedonisë, bile sa përgjimi që janë të rregulluar edhe me ligj dhe lufta ndaj kriminalitetit, sidomos ndaj formave të rënda të kriminalitetit, terrorizmit, krimit të organizuar, kërkon aplikimin e këtyre masave. Dhe ne në drejtësi njohim si aplikimi i masave të posaçme hetimore, të cilat aplikohen në mënyrë të ligjshme me urdhër të prokurorit respektivisht të gjykatës së procedurës paraprake. Dhe këto mjete sot i posedojnë shërbimet e caktuara. Nëse ju kujtohat me reformat që i dha
vërejtje që i dha pribe për sistemin e sigurisë në Republikën e Maqedonisë, ata ishin, e ishte mendimi që Drejtoria për Siguri dhe Kundërzbulim, që paratisht është një nga shërbimet me që i bëri të gjitha këto katrahura, këtë kaos me përgjimet ilegale në Maqedoni, që të krijohet një shërbim i pavarur, i cili vetëm ky shërbim do të kishte pajisje të kësaj natyre që të mund të përgjojë qytetarët. Dhe kjo ishte edhe reforma e parë që u kriju. U kriju shërbimi OTA. Më thënë, kjo është shërbimi tekniko-operativ, i cili është ngarkuar me ligj që me urdhër të prokurorit, respektivisht të gjykatës, të mund të përgjoje në celularët e qytetarëve. Mirë po më vonë, edhe përkundër dëshirës që të ketë vetëm një shërbim në Republikën e Maqedonisë, që të mund të aplikojë masat të kësaj natyre, ne sot jemi dëshmitarë që kjo nuk është kështu. Sot në Maqedoni nuk është vetëm shërbimi OTA që do të aplikojë masat të kësaj natyre, po ka katër shërbime tjera. Një është tash që do të themelohet Agjencioni për Siguri Nacionale, që ideja ishte fillimisht të mos kishte mjetet të kësaj natyre, por ligji tregon që jo vetëm që do t'i ketë, por do t'i ketë edhe më shumë, edhe më sofistikuar. Kjo është një, më thon, OTA është një, Agjencioni për Siguri Nacionale do të jetë 2, Agjencioni për Zbulim do të jetë 3 dhe shërbimet ushtrisë do të jenë 4 institucione të cilat do të mund të aplikojnë masat e posaçme hetimore, me të cilat do të futet thellë në jetën private të qytetarëve. Dhe tash ne pyesim sa është e mundshme që mos ketë përgjime jo të ligjshme. Diskutabile, po ashtu në këtë drejtim është edhe pjesa e kush do të ketë informacionet, kush do të posedojë informacionet prej këtyre katër institucioneve, po ashtu. Tash me rregullativën e re ligjore parashihet krijimi një trupi koordinativ, i cili do ta koordinojë punën e gjithë këtyre shërbimeve, me cilët do të udhëheqë pa kryeministri. Dhe të gjitha informacionet nga këto shërbime do duhet që të vinë në mënyrë analitike tek kryeministri, që do të informohet për gjendjen e sigurisë në vend. Meqense përgjimet e fundit publikohen nga disa profile dhe rrjete sociale, supozohet nga Rusia, a mund të bëjmë analizën se kush mund të qëndrojë si porositës pas këtyre përgjimeve? Republika e Maqedonisë ka mjete dhe teknologji që të mund të përgjojë qytetarët, që të mund të identifikoj qytetarët mbas të celularit, por ne nuk e kemi teknologjinë që të mund të identifikojmë kush qëndron pas për profilit të fshehtë. Në qoftë se dikush krijon një profil të fshehtë dhe ofendon dikant, ose në këtë rast siç është rasti me rastet e fundit në Maqedoni, Maqedonia nuk mund që ta identifikojë nga janë IP adresën, sepse serveri kryesor, për shembull i Facebookut, qëndron në SBA. A përse është aq e vështirë për të zbuluar identitetin e Ilija Gromovnikut, i cili publikon këto biseda? Pikrisht kjo është, sepse këtu nuk është pyetje përgjimi i telefonave, por këtu është pyetje profilet që janë krijuar në rrjetet sociale. Rrjetet sociale, serveri krijesor nuk qëndron në Republikën e Maqedonisë. Për shembull V, tash virtual Facebooku i Rusisë që është, serveri krijesor gjendet në Rusi, dhe që Maqedonia të mund ta identifikojë nëse ai është nga Shkupu, ose nëse është nga Gostivari, nëse është nga Prilepi, ne fillimisht duhet të bëjmë kërkesë në Rusi, që Rusia, serveri kryesor të na tregojë nga janë IP adresat. Dhe pasi që të mund ne të marrim IP adresat, atëherë kemi lehtësisht ta identifikojmë objektin dhe shtëpinë nga vjen kjo mesazh. Jeni njohës i miri këtyre çështjeve, nga cili vend mund të kishte vepruar Ilija Gromovniku? Shkupi, Budapesti apo Moskva? Të tre janë të mundshme. Edhe Shkupi është e mundshme të qëndroje, por probabiliteti ndoshta më shumë do të ishte në kombinimin e ditë. Aty ku është ishte kryeministri. Sepse mjetet, mundësit, teknika, kapacitetet mund t'jenë ati. Ma një edhe shteti rezident që është ati, është i asajnë atire që nuk është i interesun për të luftu këtë lojtë të kriminalitetit. Prokuroria e përgjithshme ka bërë me dije se do të kërkojnë ndihmë juridike ndërkombëtare nëse Rusia nuk i përgjigjet kërkesës për të gjetur dhe ndaluar publikimin e bisedeve të reja. Ju çfarë mendimi keni, zotë Ravziu?
Në çfarë intervenimi ndërkombëtar mund të bëhet? Rusia është një shtet që është i fuqishëm dhe unë jam i sigurt që nuk do të japë kurrë IP adresat e nga vjen ki portal dhe nga publikohen këto përgjime. Kurrë Maqedonia nuk do të marrë IP adresat nga ana e Rusisë. Edhe SBA, me thënë drejtën, në rastet kur ka pas luftimin e kriminalitetit, për rastet rënda të terrorizmit ose të krimit të organizuar, Facebooku mbrenda 24 orëve t'i dërgon IP adresat, se ku janë. Dhe pasi që merren, atëherë është lehtësisht të vërtetohet sa është tetov dhe cila shtëpi është, me saktësi. Mirë, po në qoftë se fjala është për veprat penale natyrës lent, për ofendime, ose për firje, ose për kundërvajtje, atëherë edhe vetë Facebooku shkon disa muaj që nuk i dërgon, sepse nuk ka interes të veçantë që të ketë ndonjë prioritet natyra e këtyre veprave penale. Pra, kur është në pjeqe terrorizmi dhe krimi organizuar, mrena 24 orë, më njëherë i marëm IP adresat. Për ndryshe, është problemi madh. Atëherë, si do tjetë fundi i hetimeve për skandalin e fundit të vazhdueshëm të përgjimeve? Përfundimi, mesazhi im është që qytetarët duhet të kenë kujdes, sepse çdo bisedë që zhvillohet nëpërmjet të celularëve, ajo regjistrohet, ajo asnjëherë nuk fshihet. Çdo mesazh që dërgohet nëpërmjet të celularëve, pavarësisht që ti e ke opsionin delete, ajo kurrë nuk fshihet sepse mbet në serverin e kompanisë dhe gjithmonë ekziston mundësia që këto përgjime dhe këto mesazhe të ndalen në sipërfaqe. Gjithmonë. Pavarësisht që qytetar i bën delete që i fshihin, por ato asnjëherë nuk fshihen. Andaj duhet keni kujdes se çfarë bisedoni dhe çfarë fjalës tonë. Sidomos se dikush mund t'i përdorje për poshtrimin tuaj, për firjen tuaj, për kërcënime, për kanosje, për lloj-lloj veprash tjera. Çfarë mendimi keni, a janë këto biseda të marra nga tufa e atyre të materialeve të pa publikuara apo është diçka tjetër? Kjo është një punë permanente. Nuk ka më jetë private. Pra teknologjia ka arritur deri në atë pikë sa që më qytetarët nuk kanë jetë private, pavarësisht që Kushtetuta e garanton jetën private. Dhe është shumë e rëndësishme. Para mendoni ju jeni të rrahaçët në shtëpinë tuaj, në banesën tuaj. Dhe mendoni që jeni vetë mirë, po asnjëherë nuk jeni vetë. Është problem i madh kjo sot, është një temë që është shumë diskutohet. Sepse mjetet e sofistikuara që mund të incizojnë qytetarët video, mund që të përgjojnë tonin e zërit, ato janë aqë sofistikuara dhe ato janë aqë lehta për t'i blej, sa që mund t'i posedoni për një shumë vogël parave. Dhe mund t'a vendosni edhe në vetur, mund t'a vendosni edhe në këtë zirë, mund t'a vendosni edhe në banes, edhe në shpi, edhe gjithë kundi dhe ju asë njëherë nuk e keni jetën private të garantome. Është shumë problemi matë. Kjo është tash në periudën e fundit një trend i paparë. Dhe shumë e shumë problemet në dhoja do t'ju bëjnë qytetarë. Por në këtë rast i duhet vepruar me PB-ja. Kjo është jeta që modernizmi, teknologjia detyron që të jetosh në këtë mënyrë. Ti nuk mund të jetosh përjashtohesh nga shoqëria moderne. Ti në qoftë se sot nuk e ke celularin, duket sikur je i mbyllur në shtëpi dhe se nuk ke asnjë kontakt, duket sikur je i humbur. Kështu që sot nuk mund të imagjinohet jeta pa përdorimin e celularëve dhe pa përdorimin e kompjuterëve, respektivisht internetit ose rrjeteve sociale. Në momentin ti, kur i përdorin, këto më nuk e jetë private. Gjitha jo që nuk... Pavarësisht që ligji dhe kushtetuta e garanton, pavarësisht kësaj. Por tregu ilegal është aq i fuqishëm sa që i mundson që të depërtojnë jetën e private të çdo njëri. Zotë Ravziu, pse nuk kemi ndërtuar mekanizma të mira për parandalimin e përgjimeve të paligjshme? Jo, mekanizmi është i ndërtuar. Po diçka nuk funksionon. Shërbimet janë, ekzistojnë. Por nga ana tjetër, në këto 10 vitet e fundit, aplikimi i këtyre masave, aplikimi i këtyre mjeteve që hinë jetën private të qytetarëve, është jashtëzakonisht i madh shumë. Unë thashë edhe shifnin në pazar tre, i keni shitën këto në mënyrë kështu. Mund t'i blejë çdo kush. E tmerrshme. A është ose jo Maqedonia e Veriut oaz për përgjime të paligjshme? Duke pas parasysh se këtu, në këtë territor, ka një numër të madh të këtyre mjeteve, është. Dhe bisedat kësaj natyre unë jam i sigurt që do të publikohen edhe në tashmë.
Mirë, por nuk kemi vetëm ne problem si Republika e Maqedonisë së Veriut. Por të gjitha vendet tjera kanë problem. Skandalet të kësaj natyre publikohen edhe në vende tjera, jo vetëm tek ne. Tash ka një rast edhe në Kroaci, edhe në raste tjera, por shkaktojnë probleme të jashtëzakonshme. Çfarë mesazh dërgon publikimi i vazhdueshëm i përgjimeve në opinion? Tregon që në këtë vend kjo vëmëtari nuk është e mundur të kontrollohet. Tregon në rrezikun që sa shumë grupacione, individ, të ligjshme, jo të ligjshme, legale, jo legale, posedojnë aty mjetet të kësaj natyre. Dhe në një vend që posedojnë kaq shumë mjete, është problem që qetohet rrahçt. Sepse çdo lëvizje, çdo bisedë, çdo kontakt është e mundshme që të inqizohet dhe publikohet më vonë. Në qoftë se përmbajtja është e asaj natyre që është në interes për qytetarët. Gjithmonë përgjimet rikthejnë temën nga fillimi. Çfarë duhet bërë? Pse nuk mundemi më shumë në perandalimin e këtyre rasteve? Ashtu siç përmenda më parë, ideja, intencja e gjithë kësaj katrahuri ishte që të krijohet një shërbim, vetëm një shërbim në Republikën e Maqedonisë dhe të gjitha këto shërbime tjera që posedojnë mjetet e kësaj natyre ti dislokojnë dhe t'i japin këtij shërbim. Dhe në të ardhshëm të ketë vetëm një shërbim që do të aplikojmë masat e posaçme hetimore. Jo katër shërbime. Mirë, por për fat keq, edhe sot e kësaj ditë, edhe shërbimet që janë tashmë, edhe shërbimi i ri që po na krijohet, jo që nuk i është marrë aparatura, teknika, por i është shtuar. Më thonë, do të posedojmë mjete ende më sofistikuame për përgjimet, për ndjekjen e komunikimeve të qytetarëve. Kush duhet të mbaj përgjegjësi për këto përgjime, çfarë duhen bërë institucionet? Ne jemi shtet i vogël, ashtu siç thash. Dhe ne nuk kemi kapacitet që të mund ta identifikojmë personin ku është brenda 24 orëve dhe në këtë rast të bëjmë arrestin e tij dhe të paraqesim kallëzim penal dhe të zhvillohen procedurat penale. Ne nuk e kemi këtë mundësi tek rrjetet sociale. Ne duhet që të drejtona shteteve të fuqishme, SBA-s, ku është serveri, nëse është në pjeqe Facebook, ose portali i Facebook, ose në është për shembull tash Rusia që e ka këtë virtual Facebook-un, dhe të presim nga ato që të na japin IP adresët. Nëse nuk na japin, atëherë s'kemi çfarë të bëjmë. Thjesht nuk ka çfarë të bëjë shteti në këtë zhvillim të madh të teknologjisë botërore. Zotri Avziu, si vlerësoni punën e deritanishme të shërbimeve të MPB-s në lidhje me parandalimin e përgjimeve të paligjshme? Sa i përket përgjimeve të qytetarëve, unë jam i mendimit që sot shërbimet nuk aplikojnë masat e posaçme hetimore në mënyrë jo të ligjshme. Në thonë, të gjithë ato qytetarë që përgjohen, përgjohen me urdhër të prokurorit, respektivisht të gjykatës, dhe kanë bënë me format e rënda të kriminalitetit, sidomos në krimin organizuar, në terrorizëm, në rastet e disa veprave tjera të penale, të vrasjeve, por jam i mendimi që sot është vënë një farë lloj rregulle në shërbimet e shtetit, në institucionet që janë të ligjshme për aplikimin, por askush nuk mund të garantojë këtë. Dhe qytetari asnjëherë nuk mund ta dijë se a përgjohet apo jo. Nuk ka mjet i cili mund të të identifikojë se kush të përgjon dhe kur të ka përgjohur. Jo, a friksoni se mund të jeni cakë e përgjimeve? Unë jo, se nuk mirëm me vepra penale. Jo, a mendoni se dikush ju përgjon? Jo. Personalisht jo, për shkak pozitës dhe për shkak veprimtarisë time, besoj që jo. Nuk ka interes që të më përgjojë, sepse duhet të kesh interes, duhet të merresh me ndonjë vepër penale. Duhet që të kesh ndonjë ndikim shoqëri dhe që të mund të të kërcënojnë, mund të të kanosin me përmbajtjen e biseda. Kështu që unë mendoj që nuk jam objekt i këtij përgjimi. Çfarë mendimi keni për pakun e re të reformave nga fusha e sigurisë? Tash pasi që u kriju shërbimi OTA, tash është do të krijohet edhe ligji tash. Ka kriju Agjencioni për Siguri Nacionale, ditët në vijim do të krijohet grupi punues që do të bëjë përzgjedhjen e kuadrove që do të punojnë në këtë shërbim. Dhe ky shërbim, ashtu si edhe Drejtoria për Siguri dhe Kundërzbulim që ka qenë përpara,
në fakt zavendësja e drejtorisë për siguri dhe kundërzbulim do të jetë agjencioni për siguri nacionale, që nuk do të jetë në kuadër të Ministrisë Punëve të Brendshme, por do të jetë i pavarur dhe do të përgjigjet drejtori drejt për drejti kryeministrit. Ky shërbim do të mund të aplikoje të gjitha këto masa shumë të sofistikuara, bilesa jo vetëm tashmë që do të mund të përgjohen qytetarët, por tash është e mundshme që të futesh për shembull në laptopin, në celularin e qytetarit, që të mund të kontrollohet dokumentacioni brenda, që mund të shihen fotografit brenda, të merret fotografia dhe të vërtetohet ku dhe kur është bërë. Për shembull mund të jetë bërë para 3 vjetëve në Spanjë dhe të tregon sakt vendin kur është bërë. Biles është aq e sofistikuar teknologjia sa që ta tregon në çfarë shkallë e ke mbajt celularin, nëse ke bërë selfie ose nëse dikush të ka fotografuar, tregon çfarë tipi fotoaparatit ka qenë, sa ka qenë distanca, në çfarë pozite ke qenë, dhe të gjitha këto materiale mund shërbejnë si prafë në procedurë. Kjo është të risi i novitet dhe është shumë interesante sepse do të mund të futen në mërëndësin e materialeve që i kenë në laptop, në kompjuter, në celular. A mendoni se ligjet e reja do të kontribuojnë për të zhdukur fenomeni i përgjimeve të paligjshme? Nuk mund për zhdukur përgjimit kur një. Ajo është diçka që nuk mund bëhet. Shoqëritë moderne dhe teknologjia e zhvilluar këtë punë ka marrë fund kjo. Por jo që duhet zhduk, por duhet vetë një farë lloj rendi të precizohet në mënyrë taksative kur mund të aplikohen dhe kur nuk mund të aplikohen. Kjo është problemi i shoqërive moderne. Zhdukja e përgjimeve të paligjshme. Po, ashtu mund të formulohet. Edhe kjo do të jetë problemi i madh për shkak të tregut ilegal që i posedon këto mjete. Sepse ju mund mbleni si qytetar dhe të përdorni në shtëpi, mund të përdorni në shoqëri, mund të përdorni në vende të ndryshme dhe kurrë nuk mund që të asgjësohen plotësisht. Kjo është e pamundshme. Faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TVM2. Faleminderit edhe ju për praninë tuaj. Të nderuar teleshikues, faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.